Sultan Evruzi është fes që kremtohet Shqipëria dhe në shumë vendet botës. Që është kjo ditë në dyre kërëgjysh dhe cilë është mesaj juaj? Kjo është një ditë e shenjtë për të gjithë besimtarët ku do ndodhur në gjithë botën. Është ditë e kujnoksit pranverorë. Në këtë ditë, kushdo që një gjallë i falet Zotit. Në këtë ditë, gjithë besimtarët bektashi ku do që janë, i lutet Zotit për ditë më të mira, për paqen, për dashurin, për mirësin. Është një ditë kushdo gjë rigjallërohet. Në i dimri egrë, kushdo gjë është tharë. Pranvera vjen e lullëzon, e zbukuron, rinjallet jeta, rinjallet gjithë shka në këtë botë. Po kështu edhe shtetë e njeriu. Në këtë ditë lindi Imam Aliu, një nga shenjtorët më të mëdhej të njerëzimit, kë i cili luftoi për paqen, për dashurin, për mirësin, për këtë që ne kërkojmë dhe lutemi në gjitha kohrat. Cili është mesazhi juaj ndërë kryqysh? Mesazhi im për këtë ditë të shenjtë është që të gjithë njerëzit të drejtohen Zotit për dashurin, për paqen, për mirësin, për begatin, të marrë energji pozitive për të përballuar vështirësitë e kësaj bote, duke lutur Zotin që të pushojë luftrat, të pushojë çdo gjë të keqe, edhe këtë pandemi ta largojë nga njerëzimi për të sjell dashurinë dhe mirësinë në të gjithë botën. Faleminderit. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.